Dashi, për shkak të dëshirës së madhe për të arritur të gjitha objektivat sot mund të bëheni edhe irritues. Nëse keni një lidhje, mos ja hidhni fajin partnerit për gjërat që nuk ju ecin mirë, sepse ai nuk do të durojë shumë. Disa debate të vogla mund të mjaftojnë për të shkatërruar atmosferën e ngrohtë që ishte krijuar. Nëse keni një lidhje, nuk do druheni as pak të bëni deklarate të forta, edhe pse mund të keni dyshime se do të refuzoheni. Në punë do kaloni një ditë lufte. Asgjë nuk do të jetë e lehtë për t'u arritur dhe do keni kundër edhe kolegët. Në planin financiar, sado që të mundoheni, nuk do arrini dot ta mbani situatën të qëndrueshme. Demi, Mërkuri do t'ju bëjë ambicioz dhe të pandalshëm sot, vetëm bëni kujdes që të mos shkelni mbi tjetrin për të arritur atë që dëshironi. Nëse keni një lidhje, duhet ta lini veten të lirë dhe të argëtoheni ashtu si t'ju vi. Mos e kufizoni veten për asgjë. Nëse ende jeni beqar, filloni të joshni me maturi dhe gjeste delikate, sepse ashtu do keni sukses. Në punë do jetë Marsi ai që do t'ju jap energjinë e duhur dhe ide fantastike për të përmbyllur me sukses çdo gjë. Parat do të jenë edhe më të mira nga sa I kishit parashikuar. Binjakët. Ambicia do të jetë më e madhe për ju gjatë kësaj dite dhe nuk do ndaleni asnjë çast. Nëse keni një lidhje, nuk do lejoni që disa persona të huaj t'ju prishin harmoninë. Nga ana tjetër do keni edhe ide brillante si të kaloni edhe çaste romantike me partnerin. Kënaqësia do të jetë gjithnjë në rritje. Nëse jeni beqar, do preferoni ta jetoni jetën si t'ju vi pa bërë gjëra me ngulm. Në punë do keni shumë besim tek vetja dhe gjërat do ecin më së miri në çfarëdo lloj fushë që të veproni. Buxheti do të jetë goxha më I mirë se disa ditë më parë, kështu që mund t'i lejoni vetes edhe disa investime. Gaforja. Kjo ditë nuk ka për të qenë shumë e mirë dhe shqetësime më të mëdha do t'ju jap sektori I financave. Nëse keni një lidhje, shijojeni çdo moment të qetë dhe pa debate, sepse jo gjithmonë ka për të qenë kështu. Pasdite ka rrezik që tensioni të shtohet. Nëse jeni beqar, nuk do ndjeni lodhje dhe nuk do ndaleni së kërkuari në çdo cep dashurinë e madhe. Ka rrezik që të mos jeni me shumë fat sot. Në punë mund të ketë surpriza të pakëndshme. Mundet ju pushojnë, por edhe mund të largoheni vetë për një arsye madhore. Financat, nëse nuk I lini në dorën e specialistëve, do të përkeqësohen pambarimisht. Luani. Sot do e lini mënjan, kokforcinë dhe inatin dhe do të jeni shumë më të butë. Kjo sjellje do e përmirësojë marrëdhënien me të gjithë. Nëse keni një lidhje, gjërat mes jush dhe partnerit do të përmirësohen tej mase. Do afroheni më shumë dhe në mbrëmje do mendoni të dyja palët të bëni gjëra të veçanta. Ju beqarët do ja hapni zemrën personit që ka kohë që ju josh dhe do filloni të ndjeni diçka shumë të bukur. Në punë gjërat do ecin për mrekulli. Nëse jeni në kërkim të një posti, shihni njoftimet në mbrëmje sepse do e gjeni atë që keni ëndërruar. Parat do mbeten në gjendje të mirë, fal për kujdesit të treguar së fundmi. Virgjëresha. Saturni do ju bëjë të paduruar dhe nevrik sot, çka mund të ndërlikojë situatën në shumë momente. Nëse jeni në një lidhje, nuk do arrini dot të ruani një marrëdhënie shumë të ngrohtë me partnerin dhe do dëgjoni fjalët që do t'ju flasin keq. Gjeni një moment për të folur qetësisht sa më parë, sepse përndryshe gjithçka e bukur që keni ndërtuar do shkatërrohet. Nëse jeni beqar, do jeni të palogjikshëm dhe mund të hidhni shikimin atje ku nuk duhet. Jeta juaj do ndërlikohet edhe më tepër. Në punë, pavarësisht pengesave, do jeni produktiv dhe do mbillni ato që keni mbjell. Për financat fatmirësisht do të keni mbështetjen e të afërmve. Peshorja. Sot do zhgënjeni pasi do e kuptoni se shumë kanë përfituar nga bujaria juaj. Më mirë merrni masa sa më parë, edhe pse mund t'ju duken të ashpra. Nëse keni një lidhje, do e shprehni shumë dashurinë që keni në zemër, por për fat të keq nga pala tjetër nuk do merrni të njëjtën gjë. Kjo do t'ju mërzisë dhe do t'ju bëjë edhe pak agresiv. Nëse jeni beqar, vetëm në mëngjes mund të keni disa takime, por edhe ato nuk priten t'ju sjellin ndryshime të jashtëzakonshme. Në punë do ndjeni shumë të bindur për hapat që duhet të hidhni dhe nuk do ndaleni pavarësisht xhelozisë dhe rivalitetit. Në planin financiar do bëni të pamundurën për të ruajtur kontrollin.
Akrepi. Kjo do të jetë një ditë e përkryer për ju. Lërni veten të lirë, hapni zemrën dhe provoni gjëra të reja. Nëse keni një lidhje, ka mundësi që partnerit ju surprizoj her pas here dhe shumë do të bëhen xheloz për fatin që u ka rënë. Tregojini edhe ju atij se sa shumë e dashuroni. Ju beqarët do e tregoni talentin sportiv me anë të tij do të tërhiqni më shumë vëmendjen. Në punë, pritet ndryshime, por jo shumë pozitive. Tregoni të gatshëm të tentoni për çdo gjë edhe sikur në një moment të gaboni. Gjendja financiare ka për të pasur goxha përmirësime dhe kjo fal masave shumë të mira që keni marrë së fundmi. Shigjetari. Dielli do t'ju jap ide praktike sot për të arritur atë që dëshironi. Do t'ju jepni edhe mbështetje personave që ju rrethojnë. Nëse keni një lidhje, do jeni me humor më të mirë dhe do e shihni me një sy tjetër partnerin. Ndryshe nga disa ditë më para, ai do t'ju duket më tërheqës dhe më i mirë në çdo aspekt. Ju beqarët duhet të përshpejtoni pak gjërat nëse ju ka pëlqyer dikush, sepse në të kundërt dikush tjetër do tregohet me i shkathët. Në punë të gjithë kolegët do kenë besim tek ju dhe do t'ju zgjedhin si drejtues të një projekti. Në planin financiar do jeni shumë të logjikshëm dhe nuk do bëni gabime. Bricjapi. Të shumë do të jenë ata që do t'ju vihen kundër sot, por armatura juaj do të jetë e fortë dhe askush nuk do t'ju rrëzojë. Nëse jeni në një lidhje, kujdes me xhelozinë e tepruar sepse do e largoni edhe më shumë nga vetja partnerin. Reflektoni dhe qetësoni sepse asgjë nuk është ashtu si mendoni. Nëse jeni beqar, mund të keni edhe dashuri me shikim të parë sot, vetëm se duhet të dilni më shumë. Në punë çdo gjë do të jetë e qartë dhe do dini t'i hidhni hapat e duhura. Nuk do t'ja falni vetes gabimet, ndaj do reflektoni para se të hidhni hapa. Gjendja e financave do përmirësohet akoma më shumë, kështu që shpenzoni pa frikë për gjërat e nevojshme. Ujori. Venusi do t'ju bëjë të parezistueshëm sot dhe do keni vëmendjen e të gjithëve në çdo fushë. Nëse keni një lidhje, partneri do t'ju joshë dhe do t'ju bëjë të mos harroni kurrë këtë ditë. Në disa raste do t'ju duket sikur zemra do t'ju dalë nga vendi fal gëzimit të madh që do të përjetoni. Edhe ju beqarët do i keni të gjitha aftësitë për të joshur çdo që do të dëshironi. Në punë do jeni goxha të ngarkuar edhe për shkak të pushimeve që kanë marrë disa kolegë, megjithatë shefrat do t'ju inkurajojnë dhe do t'ju përgëzojnë për çdo gjë që keni arritur. Në planin financiar pritet një përmirësim i vogël. Peshqit. Hëna do t'ju shtojë edhe më shumë dëshirën për t'ja mbathur sot. Mund të keni nevojë edhe për pak kohë pushimi e reflektimi. Nëse jeni në një lidhje, përshpëritini atij në vesh dëshirat që keni dhe do shihni që ai do mundohet t'ju plotësojë me çdo kusht. Për ju mund të lërë pas dore çdo gjë tjetër. Ju beqarët do jeni kërkues dhe nuk do bindeni nga personat që do t'ju afrohen. Në punë do jeni kompetent dhe do keni talentin e madh për t'ju ambushur mendjen të tjerëve se keni bërë çdo gjë në rregull. Provokimeve as mos u avini veshin fare. Parat do jenë të mjaftueshme për nevojat kryesore, kështu që mos merrni hua për të bler gjëra qefi.